Mirë se erdhe në konakun e gjashtë Nuredinave. Jo, këtë Nuredina e kini emrin a? Jo, hoxha. Unë e trashëgoj emnin Nuredin. Baba plak, i emi Nuredin. Baba i babgjyshit Nuredin. Stërgjyshi i stërgjyshit Nuredin, baba i stërgjyshit stërgjyshit Nuredin. Tamam, nëse e kuptoj, e kuptoj. E kuptoj, e kuptoj. Mashallah e mashallah. Ishalla s'e nalni kurrë këtë emër. Edhe ky Nuredin e ka. Amin. Pa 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 pa. pa. Mirë është me hi n'temë që na keni thirrë. Valla e unë s'e di pse më kanë thirrë. Unë un, un e kum thirrë, unë e kum thirrë. Ë ngoni burra. A be shojve nalu ti që aty më mos u përzin muhabetet burrave. Ngoni ka hoxha misafir te une. Çfarë halle ki hoxha? O lal, s'kam hall une, ju më keni thirrë.